koalicion, duke përjashtuar kështu mundësinë për të pasur kandidat të pavarur. Megjithatë, për të tjera detaje se çfarë ka ndodhur në mbledhje, do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë me kolegen Daniela Maloku. Daniela, të përshëndes. Bruna, të përshëndes. Në fakt, pas një mbledhje maraton të këshillit kombëtar të rithemelimit, zoti Paloka, në cilësin e kryetarit të këshillit kombëtar të PD-së së rithemeluar, ka zbuluar për mediat, le themi kështu, disa prej vendimeve të vendosura apo të miratuara për gjatë mbrëmjes së sotme nga antarët e këshillit kombëtar të PD-së së rithemeluar, mes të cilave në fakt, ajo më rëndësishmja, mënyra se si kandidat e për kryebashkiak të PD-së së rithemeluar do të regjistrohen në zgjedhjet lokale. Ajo që është vendosur ditën e sotme nga Këshilli Kombëtar është fakti që kandidatët për kryebashkiak të Sali Berishës do të dalin në zgjedhjet vendore përmes një koalicioni. Pra do të regjistrohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve përmes një koalicioni. Ajo që nuk dihet ende është se cila do të jenë partitë përbërëse të koalicionit me cilën do të regjistrohen kandidatët e Sali Berishës pasi kryesia, vendimin pasi Këshilli Kombëtar, vendimin tjetër që miratoi për gjatë mbrëmjes së sotme, ka qenë fakti që do të jetë kryesia ajo e cila do të përcaktoj teknikalitete, cilat janë partitë përbërëse të koalicionit që do të regjistrohen kandidatët e Sali Berishës dhe cilat do të jetë emri i këtij koalicioni. Megjithatë, Edi Paloka deklaroi se këto janë teknikaliteti që do të miratohen nga ana e kryesisë, por tashmë janë fakt dy marrëveshje politike që Sali Berisha ka me Partia Lata, ajo e Ilir Metës, pra Partia e Liris dhe PBDN Evangel Dules, që me gjas do të jenë dy partit përbërse të koalicionit përmes së cilës do të zhvilloj edhe procesin e regjistrimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për kandidatët për kryebashkiak zoti Berisha. Ajo që mbetet në pikpyetje, pasi kemi të qartë, po themi kështu, pasyrën dhe mënyrën se si mund të regjistrohen kandidatët e zotit Berisha, është se në cilën sigël ky i fundit mund të regjistrojë kandidatët për antar të këshillave bashkiak. Pasi Bruna duhet theksuar se ditën e sotme Ilir Meta zbuloi përmes një takimi me strukturat e tij se do dalë me kandidatët e tij për antar të këshillave bashkiak. Pra Berishës i duhet që gjej një tjetër formulë apo të gjej po themi një tjetër logo të një partie politike, megjithëse ajo që do të përbëj partin tjetër të koalicionit me Ilir Metën për të regjistruar antarët për këshillat bashkiak. Megjithatë, deri atëherë, ashtu sikurse e theksoi edhe Edi Paloka, do të ketë kohë, por një informacion që mund të jetë i vlefshëm për gjatë mbrëmjes së sotme është fakti, Bruna, që pak minuta më parë deputetët Flamur Noka dhe Belind Këlliçi, që njëherë është edhe kandidat i zotit Berisha për Bashkinë e Tiranës, kanë nisur disa takime me aleatët. Nuk dihet ende se cilët janë këto aleat, por me njëherë sa po ka përfunduar edhe mbledhja e këshillit kombëtar, zoti Noka dhe zoti Këlliçi, ashtu si kurse më konfirmojnë burimet e mija, kanë nisur takimet me aleatët për të dakordsuar edhe se cila do t'jenë partit për bërë se aleate që do të përbëjnë edhe koalicionin me Sali Berishën, por edhe se cili do t'jetë emri i koalicionit në mënyrë që të dakordsohen së pari me aleatët e më pas të miratohet nga kryesia e PD-së zotit Berisha. Po? Pra mund të themi zyrtarisht që Noka dhe Këlliçi janë dy të mandatuarit e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të pjesës së rithemelimit për të zhvilluar negociatat me aleatët? Po të paktën mbrëmjen e sotme, Bruna, takimet po zhvillohen pikërisht nga këto dy të fundit. Flamur Noka në cilësinë e sekretarit përgjithshëm të PD-së së rithemeluar, që vazhdimisht ka kryer edhe takime dhe bisedime kryesisht me partitë aleate, por veçanërisht me atë të Ilir Metës. I kemi parë shpeshherë edhe në Selin Blu, që ato kanë zhvilluar takimet të përbashkëta edhe në kohën kur takimet kanë në takime, pra ka qenë zoti Meta dhe zoti Berisha, zoti Noka vazhdimisht ka qenë
pjesë e këtyre takimeve, pra nuk mund themi që u mandatua për gjatë mbrëmjes së sotme, por në vazhdon e personi që ka kryer vazhdimisht të takime me partitë aleate për të negociuar daljen së bashku në zgjedhjet vendore të 14 majit, por një rol të rëndësishëm merr edhe kandidati i Bashkisë së Tiranës, pra kandidati Berishës për Bashkinë e Tiranës, zoti Belind Këlliçi, që gjithsesi ka qenë pjesë e këtyre takimeve edhe më herët. Pra nuk mund themi që janë të mandatuar për gjatë mbrëmjes së sotme, por janë dy persona të cilët kanë biseduar vazhdimisht me aleatët sa i takon vendimarrjeve të përbashkëta politike për të bashkuar forcat për zgjedhjet elektorale të 14 majit. Po? Daniela, pak ditë më parë, pas vendimit të gjykatës së apelit, Sali Berisha ka deklaruar që do të shkojë dhe do të regjistrojë Partinë Demokratike në KQZ. Pra, dhe sot del me deklaratën që do të shkojnë kandidatët në koalicion. A nuk janë këto dy qëndrime që kundërshtojnë njëra tjetrën? Atëherë, Bruna, duhet theksuar se zoti Berisha ka deklaruar se sido që tjetë formula që do të dilet në zgjedhjet elektorale, pra edhe në rast se do të shkoj në koalicion, por edhe në rast se do të shkoj vetëm, Sali Berisha si duhet që të dërgoj një kërkesë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar. Edhe pse pritet që kjo kërkesë të mos merret parasysh për vetë faktin se tashmë gjykata apelit është shprehur se kujt do t'i përkas vula brenda Partisë Demokratike, zoti Berisha ka deklaruar se do ta bëj këtë akt, po themi, në mënyrë që të gjitha procedurat të paktën sipas Berishës ligjore për të regjistruar një parti politike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të kryen, por në kushtet kur pritet me shumë gjasë në fakt që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të rrëzoi kërkesën e Berishës që të regjistrojë Partinë Demokratike, pra të jetë ai përfaqësuesi që regjistron Partinë Demokratike zyrtare në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Berishës i duhen të paktën dy parti të tjera, Partia e Ilir Metës dhe një parti tjetër aleate, për të formuar koalicionin në mënyrë që Komisioni Qendror të Zgjedhjeve të pranojë dy partitë të tjera, pra në këtë rast Partinë e Lirisë apo edhe një parti tjetër aleate, për të formuar koalicionin që do të bëjë të mundur regjistrimin e kandidatëve të zotit Berisha. Pra, pavarësisht se ky i fundit ka deklaruar se në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve do të dërgojë një kërkesë për regjistrim, pritet që kjo kërkesë për regjistrim të mos merret parasysh pasi gjykata tashmë ka folur për fatin e vullës së Partisë Demokratike. Po. E qartë, Daniela, të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë nga selia Partisë Demokratike. Në këtë moment do të shkojmë në një hapësir të shkurtur publicitari, mos largoni nga ekrani Report TV, rikthehemi pas pak me edicionin informativ.